Përshëndetje nxënës të dashur. Unë quhem mësuesja Bahar Karaxhiu. Me ju sot do të zhvillojmë njësi mësimore në lëndën e gjuhës shqipe për klasën e parë. Njësia mësimore që do të mësojmë sot është kjo. Shkronja që në librin abetare pune, faqe 54. Të kujtojmë pak fëmijë të dashur, lidhur me këto fotografi, çka është kjo? Qelësi. Kjo? Çorape. Kjo? Çanta. Dhe fotografia e fundit, çekiçe. Të kujtojmë pak grafikun e shkronjës Q. Ky ishte grafiku i shkronjës Q e madhe e shtypit. Pastaj vjen grafiku i shkronjës Q e vogël e shtypit. Pastaj është shkronja Q e madhe e shkrimit. Dhe shkronja Q e vogël e shkrimit. Në qoftë se jeni gati, të fillojmë me ushtrimin e parë. Këtu e kemi shkronjën Q të madhe të shtypit dhe Q të vogël të shtypit. Tani ju duhet të shkruani në secilën kutiz shkronjën Q të madhe të shtypit dhe shkronjën Q të vogël të shtypit. Në qoftë se jeni gati, mund të fillojmë me leximin e rrokjeve. Së bashku me juve kuptohet. Fillojmë. Ça. Çe. Ç. Ço. Çi. Çu. Shumë bukur, ju lum. Tani, të gjitha këto rrokje që janë të shënuara me shkronja të mëdha të shtypit, ju do t'i shënoni me shkronja të vogla të shtypit. Kalojmë të ushtrimi i radhës. Çka është kjo? Është një bicikletë. Cila shkronjë po i mungon bicikletës? Shkronja Q. Kurse këtu e kemi çokoladën. Cila shkronjë po i mungon? Shkronja Q. Ju në këto kutiza të zbrasta do t'i shënoni shkronjat Q. Ja, pra, kështu. Tani nxënës të dashur, do të vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Ushtrimi i radhës kërkon që të gjejmë dhe të shkruajmë fjalët. Së pari, së bashku me juve, do t'i lexojmë rrokjet dhe pastaj do t'i gjejmë fjalët. Për shembull, fillojmë. Rrokja e parë është ka, pastaj puç, ra, qa, dra, pe, li, qe dhe zme. Tani këto rrokje ne duhet t'i lidhim se cilën me shigjet dhe t'i shkruajmë ato fjalë të cilat i gjejmë. Si për shembull, rrokja e parë është lidh me rrokjen e dytë dhe është formuar fjala kapuç. Kështu nxënës të dashur, tani do ta lidhni rrokjen e dytë me rrokjen e tretë, rrokjen e tretë me rrokjen e katërt dhe do të formoni fjalë të tjera dhe t'i shkruani vetë në për librat e juaja. Tani vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Shkruaj grupe fjalësh sipas modelit. Unë këtu i kam marrë vetëm 2 shembuj, kurse shembuj tjerë ju do t'i punoni vetë në për shtëpi. Këtu e kam fjalën çuditem dhe çaj, kurse te kjo kutiza këtu i kam fjalët shumë, thërrime, mendjen dhe dru. Cilën duhet ta vendosim te fjala çuditem që të formojmë grupe fjalësh? Ta shohim. Çuditem shumë. Dhe këtu e kemi fjalën çaj. Cila na përshtatet tash? Çaj shumë, çaj thërrime, çaj mendjen apo çaj dru? Çaj dru. Pra. Nxënës të dashur, këtu i keni 2 pyetje. Ju në bazë të figurës do t'i përgjigjeni pyetjeve. Çfarë po shihni këtu në fotografi?
është një vajzë dhe një djalë që luajnë me topa bore. Pyetja për ju është, çfarë kanë në kokë fëmijët? Çfarë kanë në kokë? Shiqoni. Kanë kapuç. Shumë bukur. Pra fjalën kapuç do ta shkruani edhe një herë këtu. Edhe pyetja tjetër është, çfarë bëjnë fëmijët? Ja ku është përgjigja. Fëmijët luajnë. Fjalën luajnë do ta shënoni te kjo viza këtu. Dhe për fund, nxënës të dashur, e keni një detyrë ku do të vizatoni dy balona dhe mbi to do të shkruani shkronjën e madhe dhe të vogël të shkrimit, pra shkronjën që të madhe të shkrimit dhe shkronjën që të vogël të shkrimit. Ja kështu. Dhe për fund, nxënës të dashur, detyrat e shtëpisë që i keni për ditën e sotme është kjo. Shkruani diktim me disa fjalë dhe fjali me shkronjën që. Deri në takimin e radhës, miru pafshim fëmijë.